Gjuha fyese që aktori Alban Bogdo përdori si komedi në emisionin e tij në televizionin Vision Plus po bën xhiro në rrjetit dhe po komentohet gjerësisht. A e dini kush është Alban Ramosaj? Është ai tipi që i motrën Donaldi në Big Brother thaj. Reagimet nuk kanë munguar nga personazhe të shumë publike, gjithashtu edhe nga tezja e Beatrixit dhe Albanos, Alberie Hadorgjonaj. Ndërko, këto ofendime janë kthyer në bumerang Albano Bogdos. Shqiptarët i kanë kujtuar Bogdos të motrën Claudian, e cila në vitin 2017 ka qenë pjesë e formati Big Brother. Ajo ka qëndruar si konkurente për disa muaj brënda në shtëpi, por duket se i vetë quajturi komediane kishte harruar si fakt. Shumë persona kanë kërkuar për marje masash nga autoritetet në emisionit të tij, ndërsa një pjesë tjetër ka kërkuar mbylljen.